Mirë mëngjesi sërish, për gjithë ju që jeni duke parë ABC, jemi drejt për së drejti, ora 7:46, dhe sigurisht në këtë pjesë nëna është bashkuar edhe gazetaria Bora Shahini sërish, se ishim në mëngjes, tani prapë. Po. Për çfarë do ndjekim tani, Bor? Okay. E lançuam pak në fillim për çështjen e vaksinimit të personaliteteve dhe ndarjeve që është bërë në vendin tonë. Dhe në fakt ne kemi punuar dje një material, një insert për Mira Meksin, për shkrimtaren dhe përkthyesen e njohur. U them që ta ndjekim në pas të diskutojmë në studio. Do të vazhdojmë njëkohësisht një numër tjetër të moshuarish që janë personalitete cilat duhet t'i mbajmë me gjithçka mundemi sa më mirë dhe jo thjesht të kujtohemi kur pastaj ndahen nga jeta dhe mbajnë fjalime. U përzgjodhën një grusht, të gjithë mbi 80 vjeç. Kriteri ishte mosha, jo gjendje shëndetësore. E drejta apo jo, ky seleksionim fundjavën e kaluar solli polemika dhe diskutime. Por lista e ngushtë e cila u shpalos para kamerave nuk ka vend për të tjerë personalitete, as kur ato luftojnë me jetën dhe vdekjen. Një ndër ata persona që ka nevojë urgjente për vaksinën është edhe Mira Meksi, shkrimtarja dhe përkthyese e shumë librave, fituese e shumë çmimeve kombëtare dhe ndërkombëtare, ajo e cila po përballet me një sëmundje të rëndë dhe i duhet të luftojë çdo ditë me realitetin shqiptar, me nevojën për terapi, me nevojën për të jetuar. Por pavarësisht nevojës etike për kurim, Mira Meksit i duhet të presë radhën për të vaksinuar. Të paktën kjo është përgjigje që ajo ka marrë nga autoritetet më të larta shëndetësore në vend. Prej disa kohë, shkrimtarja Meksi është nështruar një operacioni shumë të vështirë dhe gjendje e saj shëndetësore kërkon kura jashtë vendit. Ky personalitet duhet të vaksinohet, por në vend të shpresës se ajo ka marrë një refuzim për vaksinën anti-Covid, që do t'i mundësonte më pas dhe për të kryer terapitë domosdoshme për shëndetin e saj. Mira Meksi ka dhënë gjithçka ka patur mundësi këtij vendi. Tani ka nevojë për një vaksin për të shpëtuar jetën e saj. Një vaksin për jetën e saj. Kaq e ka borxh ky vend Mira Meksit. Në fakt, për të vazhduar pikërisht aty ku përfundonte dhe inserti përgatitur nga Bora, ky është një apel për gjithë institucionet shtetërore, institucionet shëndetësore, për të solidarizuar me një rast të tillë, me një zonjë e cila është një personalitet në vendin tonë, pavarësisht se nuk ka moshën e kategorizuar nga institucionet qeveritare për vaksinimin e qytetarëve, apo qoftë edhe një kategori e cila është cilësuar si personalitete, ka nevojë urgjente për të marrë një vaksin në mënyrë që të marrë një certifikat dhe të mund të kurohet jo për Covidin, por për problemet të tjera shëndetësore. Besoj se është detyrë dhe përgjegjësi rasti i zonjës Meksi dhe shpresojmë shumë që apeli që ne po bëjmë sot në ABC mëngjesit të dëgjohet nga autoritetet dhe të reagojnë në mënyrë të menjëhershme e theksoj për një personalitet i cili ndonëse nuk e ka moshën apo kategorizimin që është bërë nga kryeministri apo nga institucionet shëndetësore, do të duhet që në një farë mënyrë shoqëria shqiptare të rikthejë një borxh apo një detyrim të cilin ajo ja ka dhënë përgjatë gjithë këtyre viteve shoqërisë shqiptare. Dhe në fakt do të avjojmë këtë diskutim për këtë pjesë, për vaksinimin e personaliteteve dhe jo vetëm. Do flasim për vaksinimin, për situatën e Covid. Me ne në Skype nga Nepali, është në lidhje të drejtë për drejtë doktor Erion Dasho. Doktor, mirëmëngjes, përshëndesim nga studio. Mirëmëngjes, doktor. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Nuk e di, për të parë, nuk e di se sa mund ta keni parë, por besoj e dëgjuat insertin e para pak minutave në lidhje me shkrimtaren dhe përkthyesen zonjën Mira Meksin. Të ndalemi pak tek pjesa e vaksinimit të personaliteteve. Për mënyrën se si janë kategorizuar këto nga ana e qeverisë për të pasur mundësinë për të vaksinuar. T'ju pyes pak, çfarë rëndësie ka një dekorat, një çmim, një titull, një dhurat për ditëlindje, për X artist në momentin që i rrezikohet jeta në këtë farforme dhe janë të privuar nga vaksinimi? Atëherë, kjo është një çështje shumë sensitive, sidomos kur diskutohet dhe bëhet fjalë për persona të veçantë. Unë nuk kam shumë dëshirë dhe asnjëherë nuk kam patur dëshirë të prononcohem për raste të veçanta.
dhe më vjen keq që detyrohem tashmë, por duke qenë se inserti e bën të qartë se kërkohet është një situatë shëndetësore e rëndë e zonjës Meksit, e cila zgjej rastin t'i uroj shërim të shpejtë. Unë kam qenë një nga lexuesit e rregullt të përkthimeve shumë të shkëlqyera që ajo i ka bërë disa kryeveprave të letërsisë botërore dhe sinqerisht uroj të shkuara dhe uroj shërim të shpejtë. Tashmë kur diskutojmë problemin e vaksinës dhe vaksinimit kundër Covid ose kundër SARS-CoV-2, vim në një diskutim që duhet ta ndajmë ndoshta nga i pari. Për shumë arsye, kur arsyeja kryesore ka qenë paaftësia e qeverisë dhe Ministrisë së Shëndetësisë për të negociuar blerjen e një sasie të mjaftueshme dhe të përshtatshme vaksinash. Ne sot kemi arritur në një pikë ku kemi gjithsej rreth 17.000 vaksina nëse nuk gabohem, diçka më shumë, diçka më pak, të cilat janë përdorur për të vaksinuar kryesisht personelin shëndetësor, sikurse dhe duhet të ishte prioriteti. Në të njëjtën kohë, në mënyrë do të thoja disi propagandistike dhe jo profesionale, Ministria e Shëndetësisë poi edhe më tej diskutimin duke përfshirë të moshuarit, për të cilët natyrisht që nuk kishte vaksina mjaftueshëm, sepse pjesa e popullsisë edhe mbi 70 vjeç në Shqipëri duhet të jetë diku tek 15-20% e popullatës. Pra bëjmë fjalë për disa qindra mijëra qytetarë me mosh mbi 70 vjeç. Në qoftë se vaksina duhet të ishte ofruar kësaj grup moshe, duhet të ishte disponueshëm një sasi mjaftueshme vaksinash, ose të thuaj që ashtu si kurse ka Gjermania për shembull, do të vaksinohesh fillimisht mjekët dhe personel dhe qytetarët gjerman që ishin në qendrat kujdesit rezidencial për të moshuarit. Pra duhet ketë indikatorë të qarta. Qeveria shqiptare, siç e thash, në mënyrë propagandistike, përfshiu dhe disa kategori që nuk ishin të përcaktuara siç duhet. Personalitetet. Termi personalitet nuk vlen, sepse në përballë kujdesit shëndetësor, të gjithë qytetarët shqiptar janë të barabartë. Pra, janë të barabartë në përfitimin e kujdesit shëndetësor. Kjo është e sankcionuar në Kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Në momentin që kryeministri për efekte propagandistike del dhe flet për personalitete, ai e prish këtë barazi. Unë kam qenë ndër kritikët më të ashpër të asaj deklarate të kryeministrit, e papërgjeshme totalisht. Hapi një kuti pandore të panevojshme. Pse dikush është personalitet dhe kush e përcakton? Termi personalitet nuk është një përkufizim as social, nuk është as një përkufizim i cili mund të ndahet të kush është personalitet dhe kush jo. Personalitet, siç po e diskutojmë pare mirë tani, zonja Mjeksi është pa diskutim një personalitet. Ai takon zonjës Mjeksi të vaksinohet si personalitete? Doktor, atere këtu vim dhe hymë në një dileme etike pastaj e cila nuk ka zgjidhje dhe më vjen keq ta them që e përsëris kryeministri me atë papërgjegjshmërinë e vet ka hapur një kuti pandore e cila është e vështirë të zgjidhet tashmë. Doktor, pra ju e konsideroni të gabuar kombinimin pra jo thjesht për zgjedhjen e stafeve mjekësore, por edhe përfshirjen e kategorisë të moshuarve në listën e vaksinimit, sepse duke ju referuar edhe një statusi që ju keni publikuar dy ditë më parë në Facebook, ju keni hedhur hije dyshimi se në shtëpitë të moshuarve krahas rezidentëve, personave që jetojnë në këto shtëpi të moshuarve, shuarish po vaksinohen edhe personat të tjerë, nëse i referohem eksaktësisht asaj që ju thonit, familjar të oligarkëve. Ky është një informacion të cilin unë nuk dua ta ndaj në media, sepse ka qenë një informacion që kam patur nga rrjetet sociale, por dyshimi është jashtëzakonisht i cili duhet verifikuar, sepse këto janë në shumë vende, këto janë bërë dhe çështje ligjore. Pra, çështje që duhet të investigohen. Në rastin e Shqipërisë, ne me sa di unë kemi rreth 500 të moshuar në shtëpitë të moshuarve. Këto shifra duhet dalin nga Ministria e Çështjeve Sociale, e cila në të njëjtën kohë është Ministria e Shëndetësisë. Pra, ndoshta edhe një gazetar investigativ mund ta ndjekë këtë si rast për të parë se sa vaksina kanë marrë qendrat e vaksinimit dhe nëse kanë marrë vaksina tepër dhe aty kuptohet pasaj se mund të jenë vaksinuar dhe persona jashtë saj. Doktor Dasho, në qoftë se e një sekondë, si bora. Po, në qoftë se do të ishte.
thënë, do vaksinohet personeli mjekësor. Atëre dihet kush është personeli mjekësor. Është titulli mjek, titulli infermier, titulli sanitar, të cilët janë në kontakt direkt me pacientin. Dihet sa janë, dihet kush janë, vaksinohen, është e lehtë të përcaktohet. E dyta, siç u tha në Gjermani dhe u tha dhe në Shqipëri, do vaksinohen të moshuarit në qendra rezidenciale. Dihet kush janë, në status i qartë ligjor dhe personeli që punon në qendrat rezidenciale. Përsëri është status i qartë ligjor. Pra këto janë statuse ligjore të cilat përcaktohen kush janë, jepen vaksina dhe janë në rregull. Termi personalitet nuk është një status ligjor. Pse vetëm ato 20 veta personalitete, ku janë mjekët e tjerë, ishin dy kolegë të nderuar, dy profesorët tanë të nderuar të përfshirë aty. Profesor Karagjozi, profesor Elezi, por ka edhe shumë profesor të tjerë të mi, të cilët janë atë moshë dhe janë po aq personalitete për mendimin tim në shëndetësisë, edhe profesor Elezi dhe profesor Karagjozi. Pse nuk ishin ata në atë grup? Pra, është një situatë, po them, është situatë revoltuese, nuk ka, është e kalbur nga ana etike, nuk qëndron në asnjë lloj parimi, as etik, as moral, as ligjor. Ajo deklaratë do vaksinojnë personalitetet. Dhe ajo po e them edhe një herë për përsëritje për herë të tretë, më vjen keq, më falni për përsëritjen, hap të kuti pandore pastaj, e cila nuk i gjendet më fundit. Tani, për këtë çështje një pyetje të fundit, në lidhje me personalitetet dhe vaksinimin. Ne jemi të updetuar dita ditës në atë se çfarë ndodh dhe çfarë masash marrin shtetet e tjera dhe si operojnë me procesin e vaksinimit. Shumë shtete, Anglia, Italia etj. I kanë të ndara, fillimisht vaksinohet personeli shëndetësor, ndoshta efektivët e policisë, mësuesit, edukatorët, pra këta që janë në vijën e parë dhe kontaktet me njerëzit që janë më të rrezikuar apo jo. Në dijenin tuaj, ka një shtet në Europë ose në botë të paktën që e ka të përfshirë, si tashmë e kemi ne personalitetet mbi 80 vjeç për të vaksinuar? Po nuk ka, sepse nuk ka asnjë shtet në botë që të ketë një kryeministër të papërgjegjshëm dhe demagog si ky ne. Është një papërgjegjshmëri e kryeministrit shqiptar dhe e ministrisë shëndetësisë. Është një çështje e cila duhet të ndiqet penalisht, nuk është çështje e cila duhet kaluar lehtë. Nuk ka në botë personalitete, nuk ka, çdo kush është personalitet në fushën e vetë, në aktivitetin e vetë të veprimtarisë. Ka personalitete kombëtare, ka personalitete lokale, ka personalitete rajonale, pra ka personalitete në rang të një fshati, pra gjithmonë është e pamundur, nuk është për kufizim operacional termi personalitet. Për këtë arsye, asnjë vend i përgjegjshëm në Gjermani po çohet për ndjekje penale një kryetar bashkie që vaksinoi stafin e vet. Ministrja e shëndetësisë në Argentinë u largua nga puna me ceremoni se u vaksinua para kohe. Pra në Francë u bë diskutim kombëtar fakti që u vaksinua para kohe ish presidenti Sarkozy. Pra nuk kemi të bëjmë në asnjë vend, nuk ka një papërgjegjshmëri të tillë si kjo është Shqipërisë. Doktor, ndërkohë që ne ndajmë po. Do të bëja një pyetje, në fakt. Çështja e vaksinimit në Shqipëri është nuk është çështje mjekësore, më është çështje demagogjike. Bëhet në stadium, kur ka patur ditë të tëra që vaksinoheshin vetëm 10 veta në stadium. Bëhet në mbikëqyrjen e kryeministrit. Një e pa imagjinueshme shkalla e papërgjegjshmërisë. Që pun ka kryeministri të dalit të shikoj se si bëjnë vaksinimet i fermierët. Procesi i marjes kujdesit shëndetësor është një proces thellësisht intim dhe që duhet kryer në privacy, në privatësi. Ku është respektimi privatësisë që njerëzit vaksinohen në mes të stadiumit? Këto janë skandale që ndodhin vetëm në Shqipëri dhe është e qartë se ky proces vaksinimi nuk është një proces që bëhet për të shërbyer shëndetit e jetës, o bëhet për të shërbyer propagandës dhe demagogjisë. Shumë e drejtë. Në fakt, ndërkohë që ne bëjmë të ndarjen e personaliteteve ose jo personaliteteve, ndërkohë që vazhdon ky proces i vaksinimit, ne përfatkesh vazhdojmë edhe humbasin personel mjekësor, mjek familje nga gjithë Shqipëria. Rasti i ditës së sotme, humbja jetës së një mjeku familje nga Berat, nga qyteti Beratit. Përfatkesh jemi çdo ditë mbushur me lajme të tilla. Si e shikoni një ndoshta neglizhencë të tillë nga Ministria e Shëndetësisë për të lënë më njan personelin e mjekëve të familjes, ata që janë ballë për ballë me pacientët me simptomat e para të Covidit?
Po këtu është papërgjegjshmëria, këtu është papërgjegjshmëria bora, këtu është, kjo është e tmerrshme. Pra, ne morëm 1000 vaksina në janar. Në vend që këto 1000 vaksina t'i aplikoheshin 1000 mjekëve për një ditë, ja maksimumi 2 ditë, ai proces u shtri 2 javë. Pse u shtri 2 javë? Sepse duhesh bërë show çdo ditë, duhet tregoj në kamera se janë duke u vaksinuar njerëz. Ndërkohë që këta njerëz nuk u mbrojtën. Pastaj u morën 10000 vaksina, 8000 vaksinat e Pfizer BioNTech-ut para 2 javësh. Akoma dhe sot e kësaj dite mezi janë zbatuar, mezi janë aplikuar 10000 vaksina. Pse nuk u aplikuan për 2 ditë, deri 2 ose 3 ditë, deri sa ke hapur stadiumin? Pra këtu është një papërgjegjshmëri, këtu nuk është një situatë normale. Në qoftë se këto 17000 doza do ishin aplikuar që ditën e ardhjes mjekëve dhe infermierëve, sot do të kishim 17000 mjek dhe infermier të mbrojtur, sepse dhe doza e parë pas disa ditësh nga aplikimi ofron një mbrojtje të arsyeshme, që edhe në qoftë se infektohet, sëmundja kalon me shenja më të lehta, nuk komplikohet dhe personi shërohet më lehtë. Pra këtu prandaj po them që këto procese, të gjitha proceset e menaxhimit të epidemisë në Shqipëri lën hije dyshimi dhe janë procese të cilat duhet bërë patjetër objekt i hetimit ligjor. Nuk po them që të merren dhe të çohen të bëj thirrje për eksese dhe për veprime të pamenduara, por minimumi duhet të jenë objekt hetimi nga organet ligjzbatuese. Pse nuk ka teste Shqipëria në mes të pandemisë? Sot jemi në kulmin e pandemisë në Shqipëri, ka 3 javë që nuk ka teste të shpejta. Kush është përgjegjës për këtë situatë? Njerëzit që nuk testohen, sëmuren, komplikohen, mund të humbasin jetën. Pse sot kanë ardhur 17000 vaksina dhe nuk janë aplikuar? Pse pritet që të bëhet çdo ditë nga 1000 ose nga 500 vaksina elektorale dhe nuk aplikohen ato më një herë tek personat që kanë nevojë? Pse kemi sot personel shëndetësor ende të pavaksinuar, ndërkohë që vaksinohen tash të quajtur personalitete apo të moshuar që nuk dihet se si përzgjidhen? Pra, pse Shqipëria në sot e kësaj dite ka një plan vaksinimi, po pa një plan logistik? Pra, Shqipëria nuk di kur do vinë vaksinat, sa vaksina do vinë, kryeministri del flet për vende misterioze që janë miq, del flet për sasi të dhuruara, por Shqipëria nuk ka një kontrat reale, nuk ka një kontrat të sakt. Çfarë vaksina zhvin, në çfarë doze në këtë datë, siç e ka gjithë bota. Dhe Italia, Gjermania kanë plan e vaksinimi, po unë në Gjermani e di se kur do të më vijë dita e vaksinimit në përputhje me moshën dhe në përputhje me vendin e punës. Në Itali kolegët e mi mjek e din se kur i takon të vaksinohen. Pjesa më e madhe tyre janë vaksinuar tashmë. Pra, këto janë ato programe të vaksinimit të vendeve të përgjegjshme dhe jo këto tonat që janë programe të kaotike, të pa orientuara, pa një ide etike, pa një ide ligjore, pa një ide morale, thjesht fjalë në erë, propagandë në erë dhe demagogji. E qartë. Ditën e djeshme pati mbledhje Komiteti Teknik i Ekspertëve. Në fakt pritej, ashtu siç qarkullonin informacione të ndryshme në media, pritej që të bëjë sërish një mbyllje në orën 18 deri në orën 6 të mëngjesit, por u lan në fushi masat që ishin më herët, pra deri në orën 20 mbyllja dhe gjithashtu i njëjti vendim lidhe me shkollat. Rikujtoj ditën e djeshme patëm 21 humbje jete. Ka qenë numri më i lartë i arritur ndonjëherë, numri ditor më i lartë i personave që humbasin betejën me Covid, ndërkohë që vijon rritet mbi 1000, ka qenë gjithashtu edhe numri personave të infektuar, por zëvendës ministra e shëndetësisë zonja Rakacolli flet për qëndrueshmëri. Pra nëse kemi shifra të tilla që dita ditës po arrim, po themi rekord, si infektimet ashtu dhe persona që humbasin jetën. Çfarë nuk kuptoj me qëndrueshmëri? Ju si e interpretoni këtë pjesë? Dhe ju mendoni që fundi i këtij dimri mund të arrijë në një kolaps të sistemit shëndetësor? Sistemi shëndetësor është në kolaps, si bora. Derisa ne nuk kemi kolaps në spitalet si ai i Italisë dhe Wuhanit, sepse njerëzit po preferojnë të trajtohen në përshpira, nuk shkojnë në spital thjesht. Pra kemi me qindra ose mijëra qytetarë që janë duke u trajtuar në shtëpi për pasojat ose për Covidin, kur duhet të ishin në spital. Para 10 minutash më mori në telefon një miku im, i cili kishte të afërmin e vet me oksigjenim 83. Me oksigjenim 83% është urgjencë madhore. Unë rekomandova më një herë telefonon të urgjencën mjekësore të shtrojë në spital.
ai është në Tiranë, me ndo tani se si është gjendja, kur spitalet po thonë që janë të mbushur plot. Pra, këtu jemi në kolaps, nuk është se nuk jemi në kolaps, jemi në kolaps të plot. Komiteti ekspertëve nuk e deklaron kolapsin për dy arsye. Ose janë aq të paaftë sa nuk janë në gjendje të orientohen, që unë e dyshoj, sepse midis tyre ka edhe persona të cilët janë të përgjegjshëm dhe janë në gjendje ta vlerësojnë situatën, ose e dyta kanë marrë një urdhër politik që mos ta deklarojnë këtë kolaps dhe pasaj për këtë gjë duhet pyetur ata vetë dhe duhet të investigohet. Të quash situatë të kontrolluar vendin me incidencë më të lartë në Europë, kur vende që kanë patur incidenca sa gjysma jonë, Gjermania, ka marrë masa nuk janë vetëm mbylljet, qeveria jonë dhe komiteti jonë njeh vetëm mbylljen e qytetarit në shtëpi. Mbyllja e qytetarit në shtëpi është masa e fundit, e kam thënë që vjet në prill, ka masa shumë më të efektshme. Në qoftë se ti sot ke baret, restorantet me ihanet hapur, Kjo është mënyra më e sigurt për të përhapur Covidin. Kur dy persona qëndrojnë përballë njëri tjetrit, thjesht duke folur, spërklat e tyre bihen mbi gotat apo mbi pjatat e njëri tjetrit, është mënyra më e lehtë për të infektuar. Në qoftë se ti restorantet, baret dhe klubet janë të parat që mbyllen duke kompensuar dëmet dhe humbjet që i vijnë pronarëve të tyre. Hotelet për arsye turizmi, Shqipëria vazhdon të bëjë turizëm akoma, kjo është pa përgjegjshmëri. Në Gjermani ne kemi 6 muaj që nuk bëjmë turizëm. Mund të udhëtosh për qëllime biznesi, duhet ta deklarosh e duke udhëtuar për qëllime biznesi dhe këtë drejtë regjistrohesh në një hotel. Shqipëria vazhdon të ketë akoma hotelet dhe bujtinat hapur. Pra, Shqipëria dhe komiteti ynë është në pari pa përgjegjshmëri totale. Ata janë shkëputur nga realiteti, nuk e kuptojnë rrezikshmërinë e situatës ku e kanë futur shoqërinë shqiptare, kolapsin që i kanë shkaktuar sistemit shëndetësor dhe vazhdojnë të flasin për qëndrueshmëri dhe mbi të gjitha, masa e vetme që atyre u vjen në mendje është të mbyllin qytetarët në shtëpi. Është masa më e paefektshme. Masa e fundit mund të aplikohet vetëm në kushte ekstreme. Në qytetin tim në Gjermani e kemi aplikuar vetëm për 2 javë kur kemi qenë në zonë kuqe. Pra 2 javë kishim ndalim qarkullimi nga ora 9 deri në orën 5 të mëngjesit. Vetëm 2 javë kur ishim në zonë kuqe. Asnjë moment tjetër gjatë pandemisë nuk është aplikuar një masë të tillë. Në Shqipëri, komiteti, ministria, qeveria, gjë e parë që i shkon në mend është si ti mbaj qytetarët nëpër shtëpi. Në kohë pranvere, kur qytetarët duhet të rifitojnë imunitetin e humbur, kur qytetarët duhet të ushtrohen nëpër parqe dhe nëpër mjedise të hapura rekreacioni, kur qytetarët duhet të ekspozohen ndaj diellit për të rifituar dozat e vitaminës D aq të nevojshme për forcimin e imunitetit. Pra, ne kemi një komitet dhe ministri të papërgjegjshme që vetëm masa në dobi të shëndetit qytetarëve nuk janë duke marrë. Doktor Dasho, ne ju falenderojmë shumë, por fillimisht na bëri përshtypje diçka. Gjithmonë jemi lidhur me doktor Dashën, ekspert i shëndetit publik nga Gjermania, këtë herë nga Nepali, ç'ne në Nepal. Po, kompania që për të cilën unë punoj është duke ndërtuar disa komplekse spitalore këtu në Nepal, janë ndihëm e qeverisë gjermane për popullin e Nepalit. Këtu ka patur para shumë vitesh një tërmet shkatrimtar që ka shkatruar shumë spitale dhe qendra shëndetësore dhe qeveria gjermane me bujari ka kontribuar për rindërtimin e një numri të madh prej tyre. Dhe kompania ime është duke ndërtuar disa prej tyre spitaleve dhe qendrave shëndetësore në të gjithë territorin e Nepalit. Unë erdha kam ardhur për një nga inspektimet e zakonshme, po u zgjat shik sepse 10 ditë ishte karantina, pastaj takimet dhe inspektimet në teren, dhe tani po bëhem gati për të rikthyer në Gjermani shpejt. Qëndrim sa më të këndshëm doktor Dasho dhe sigurisht do të jemi në lidhje të tjera të drejtë për drejta bashkë. Ju urojmë punë të mbarë. Faleminderit, ditë mbarë. Doktor. Meksi përfitoj për ta vazhduar përsëri duke i uruar shërim të shpejtë asaj. Edhe ne gjithashtu për të. Ju falenderojmë doktor.